Pas një sezoni shumë të gjatë dhe me shumë stërvitje, ne shkolla futbollit Lugina mendojnë që përmbyllja e sezonit të jetë në mënyrë pak më festive dhe të jetë me mbas lojrave. Sot ne kemi organizuar diku rreth 7 stacione me lojra, ku gjatë lojrave fëmijët kanë mundë më njoftu me shokët e tjerë, grup moshave tjera të shkollës futbollit Lugina, ku në mes lojrave ata janë njoftuar dhe kanë qenë shumë rezultative sot këtë ditë. Mbas lojrave ne kemi planifikuar që të shpërndajmë disa minjoje dhe medalje, ku ata ishin shumë të, sidomos grupmoshët e reja më të vogla, ishin shumë të gëzuar mbas se kjo është hera parë e tyre dhe kanë filluar një etapë shumë të rëndësishme për karrierën e tyre mbase futbollistike, me shpresë, dhe mendoj që kjo ka qenë një ditë, një përmbyllje shumë e suksesshme, si gjithë sezoni që ka qenë i suksesshëm, po kjo ishte diçka pak më e veçantë. Ne për qëllim kryesor kemi pas një herë masivizimin e fëmijëve me sport. Mbasi të bëjmë një grup të mirë fëmijëve me masivizimin në sport, pastaj kemi menduar të bëjmë dhe klasifikimin e fëmijëve. Se duke parë është normale që gjithë fëmijët që janë aftësit mundemi pas gjithë të njëjta. Kemi pa që sezonin e ashëm të bëjmë grup moshat të cilët janë të ndajmë grupe A dhe B. Porosia ime është të gjithë dhe prindve, i dëshërë që fëmijët e tyre të mbështesin. Mbështetja për ata është shumë e rëndësishme në këto mosha, pas mbështetje duhet të jenë gjithmonë hapësirat e veta, duhet të punoj e nëzënës trener prindër, që të ketë një fëmijë të jetë i suksesshëm në karrierë sportive. Çdo vit jemi si shkollë, si klub futbollistik, jemi duke u përmirësuar. Pikë së pari përmirësimi do të rrjedhë nga fushat që jemi duke i bërë, duke u munduar të sjellim sa më shumë kushte. Besoj që sezonin e ardhshëm duhet jemi edhe më të përgatitur për të bërë të ballur me stërvitjet. Po, ashtu siç ju e përcjellët, ne sot si shkollë e futbollit kishim një manifestim në të cilin do munduam me disa lojra dhe me disa shpërndarje të minjore medalja ta bëjmë një përmbyllje të vitit domethënë kalendarik apo sezonin 2018-2019, ku në shkollë të futbollit dhe shfaqim gjitha ato punët të cilit janë bërë. Sa i përket të arriturave, ne mendojmë që gjatë viteve të kaluara apo vitin e cekur kemi pasur suksese të mjaftueshme, pasi i kemi inkuadruar dy kategori në Ligën e Serbisë, Fatos dhe Pionert, ku me Pionert mund të themi që kemi pasur suksese, duke marrë parasysh kushtet dhe elementet të cilët ne në qytetin e Preshevës i posedojmë, edhe me grup moshë të tjera po ashtu kemi pasur suksese duke ndjekur ose përcjellur turne të ndryshme në qytetet e rajonit si Shqipëri, Maqedoni, Kosovë. Këto, pak a shumë janë suksese të cilët i mund t'i quajmë të bartë. Unë si trener që jam këtu gati 5 vite në shkollën e futbollit Lugina, jam të i masëre i knaqur me talentet, me klubin, me përgjithësi me stafin e klubit, jam i knaqur edhe me ekipën e senior të cilën tash me ardhen e trenerit Enver është duke u bërë një punë pak më serioze. Në përgjithësi unë si trener jam i knaqur me gjitha kushtet dhe menaxhimin e klubit futbollistik Lugina. Në sezonin e ri tek klubi futbollistik Lugina do të ketë disa organizime më ndryshe, do të shtohet numri i trenerëve sidomos në shkollën e futbollit Lugina, pasi dihet se për të arritur suksese duhet sa më shumë të kenë trenera dhe duhet një trener të punoj me një apo eventualisht dy grupmoshë, mos jeni shumë të fokusuar dy apo tre trenera në gjithë këto fëmijë, pasi ju e pasë shkollën e futbollit Lugina, pasi edhe kishte mungesë apo vijojnë kursin e futbollit afërsisht 150 fëmijë. Unë mund ju falemderoj juve si televizion të cilët e përcjellin aktivitetin ton. Njëkohësisht mund të potencoj se nesra shkolla futbollit Lugina vazhdon pjesëmarrjen në turneun ndërkombëtar Vllaznimi Cup në Durrës, ku nëse mbroma ne me grupmoshët e vegjël Fatos dhe Parafatos do të ulltojmë dikur mbrëmje, nga ora 11 do nisim prej qytetit të Preshevës dhe shpresojmë që do të kthehemi me suksese në qytetin ton. Ju faleminderit për pjesëmarrjen.